Jemi rikthyer, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur. Ju e dini që ne preferojmë shumë të japim hapësirë kampionëve tanë të sportit, edhe pse është një hapësirë kjo zakonisht e kulturës, por janë pjesë e kulturës tonë, duhet të jenë më shumë pjesë e kulturës tonë dhe fatmirësisht këtë ditë një nga kampionët tanë qarkullon nëpër Shqipëri, vendosëm ta ftojmë sërish këtu. Është Ervis Bici. Mirëmëngjes Ervis, mirë se erdhe. Të shoh kështu adrenalinë gjallë, me sa di ti do të largohesh sërish për Itali, vend ku ti banon dhe ke familjen, por ke edhe interesat e tua këtu, se i takon sportit, apo jo? Por unë këtu kam një palestër, kam ardhë, kam bërë disa rregullime, se tërmedi ka pas bërë disa dëmtime të vogla. Tërmedi pandemijës të latë vjetë, pandemija, një vit në shtëpi, dhe tani, në fund të javës, do iki për Italinë të stërvitën për ndeshën e radhës. E vërtetë, ke një ndeshje të radhës për titull, por para se të mbërrim të ajo, do të flisim pak për këtë pjesën e Shqipërisë. Sigurisht, në botë aktualisht trendi më i madhe se futbolli, duket se janë MMA, kickboxit, cilat po bën më të rëndësishme për shikusit, e shohim edhe ke numrat që ato po përfaqësojnë UFC-a, Bellator, Pride-i, nuk e di, ka një pafundësi edhe me kampionate të tilla. Në Shqipëri nga ana tjetër, edhe pse ne përpiqemi të stimulojmë, të mbështesim kampionët tanë, prapë janë me kokra, nuk merret vesh ku stërviten, nuk ka ekipe të mirëfillta. Pse ndodh kjo? Nuk, edhe nga ana tjetër ne jemi më vetëm edhe për tipa të dhunshëm, kështu tipa të sherrë. Shqiptarët shquhen për forcë. Okay. Por normal për të trajnuar në mënyrë profesionale duan fonde. Qartë. Edhe të fortë për të varfër. Duan të fortë. Shqiptarët me fjalën janë të fortë. Okay. Por nëse nuk kanë mbështetje financiare për të stërvitur, se të bësh një stërvitje në mënyrë profesionale, do të shihesh mirë. Qartë. Duhet të bësh një trajnim në mënyrë me profesionista, me trajner profesionist. Normal tu ka trajner të mirë sa dush, por problemi është mënyra e kusht financoje për këto të ri. Nuk është probleme vetëm të ndeshësh në Shqipëri, të dalësh edhe jashtë shtetit, ka shpenzime. E kuptoj. Edhe duan sponsorë. Që do të thotë, sponsorët këtu në Shqipëri mungojnë, edhe unë shpresoj që del dikush, një biznesmen që t'i ndihmoj këto të ri, sepse ka nevojë. Po në botë nuk është se janë më bamirës se ne, kam përshtypjen. Është thjesht mënyra, ka favorizime në ligj, si funksionon kjo gjë që atje kanë interes të sponsorizojnë këtu skan. Në Shqipëri nuk është votuar ligji për sponsor. Për me sponsorizus aktivitetet sportive. Dhe normalisht në Shqipëri nuk është se ka shumë organizime si jashtëteti, si gjithë botën. Po ne botë është zhvilluar, sepse e ka ndimuar sportin. E qartë. Ndërkohë sporti e kulturë është artë. Sigurisht, por ndërkohë sporti mund tjetë edhe shumë miliona të ardhura. Po, normal, ne nuk dim të apërma pjesë. Nëse ti shkon në një farë niveli, mund të dhe të... E qartë. Por ndërkohë kam vënë te palestra jote, sa çke djem ke dhe vajza, mos po edukon ca vajza shumë dhunshme që sigurisht do kenë një avantazh që s'do kenë kur burrë që ti vetë do. Sporti nuk është dhunë. Okej. Sporti është disiplinë. E qartë. Gjithë këto vajza, gjithë këto djem. Disiplinimi i dhunës. Po, gjithë këto vajza, gjithë këto djem këta kanë nevojë të shkarkojnë energjitë. Okej. Çdo njeri nga ne ka energji brenda vetes. Por nëse ne nuk i shkarkojmë me sport, pastaj do të shkarkojmë në një mënyrë tjetër. Nëse ti shkarkon me sport, atëherë ke shkarkuar në mënyrën e duhur. Mënyrë të shëndetshme. Falë. Jo, s'ka problem, jo, sigurisht, po na trego tani. Energjitë negative, nëse ne shkarkojmë me sportin, ajo është djalli jon, si më thon. E kuptoj. Dhe heqim të keqen. Dhe heqim të keqen. E kuptoj, prandaj më sa duket po bëjnë njerëz. Po vajzat në Shqipëri kanë shumë energji, janë shumë inteligjente dhe shumë forta. A kanë shanse gocat që po stërviten me ty për të dalë jashtë, për të qenë jashtë? Unë kam 2-3 vajza që i kam nxjerr edhe në Itali dhe në Francë. Edhe kanë triumfuar. Kam edhe një vajzë nga Koça, Joana Kiptiu, që është vërtet sportiste serioze. Serioze dhe e rrep në ring nuk fal. E kuptoj, një nga ato gocat që, do të thonë edhe nëse kam edhe vajza të tjera. E kam thënë, edhe nëse dikush si puna ime për shembull që sigurisht s'ka bërë asnjë lloj sporti të tillë, ndonjëherë meshkët këtojnë se thjesht kanë pak më fuqi se femrat, po këto lloj vajzash janë në gjendje të dikë për shkakun. Ka vajza këtu në Shqipëri që të shkepin në dru. E qartë, faleminderit shumë për këtë informacion. Kujdes, çuna pyesni përpara. Dikur ka qenë koha, duhet pyesni ta a ka vëllezër, tani pyesni a ka qenë me në palestër kickboxing në se të ose Muay Thai. Ose Muay Thai, në fakt ky është zhanri jot, edhe pse është pak sport më i veçantë i dhunshëm, por sport, ti preferon Muay Thai. Unë nuk e quaj sportin më dhunshëm. Më i rrezikshëm, le të them. Po është sporti një nga sportet më të rrezikshme, sepse përdoren edhe brylat. E kuptoj. Edhe brylat e shquhen si sopat në gjuhën tajlandeze.
E përdorin në kohët antike tajlandezët për me i qatë e për krenaren, godisni me bryla. E kuptoj. Ndërsa ne brylat në biznesin, në industrinë tonë... Përse ne brylat i përdorim kër ullim i të lokali. Ose për t'i prish punë në kolegëve, konkurentëve. Nuk i kemi për këshu, i kemi për këshu. E qartë. E qartë, ndërko, ti ka ardhë, sigurisht të vjen gjithmonë o me rypat e tu të kampionit, ose me qudira si kjo për krenare. Ta një ti ke një qasje, me sa ka pare dhe në rrede sociale, shumë aktive, se i takon në qështjes identitetit kontar, nacionalismus. Unë kam lindur shumë kërën kër isha i vogël, ndërroja të kisha një përkrenari lirë. E kuptoj. Edhe idhulli më i madhë është Skënderbeu. Skënderbeu gjithmonë ka dalë, ka pas atë simbolin e vetë përkrenare. Në dhinë e kërë. Edhe unë e kam djerë këta qy i vogël. E kuptoj. Ta një kjo qa është? Edhe unë në ofë këntime e kam Ervis Bizi Shqiponja Zez. Po. Edhe kjo më fjallim ka shtuja komë, më shumë që... Po, kështu ka dhe palestra jo dhe përsa dhja? Po, dhe palestra Black Eagle Gym. Oke. Ekipi, si bje? Ekipi. Ekipi, e kuptaj. Dhe kjo është një përkënare me Shqiponjë, me sa shumë? Kjo është me kokë Shqiponjë. Me kokë Shqiponjë, oke. Êshtë imitimi përkënare si lije, mund të shumë? Nuk është imitim, kjo është një gjë unike. Është e ka realizuar është si kur unë ja kam shpjegu. Po, është një nga këto artistët e rinjë që kemi dhe po prodhëm edhe artë dhe punimë në sipatike. Me materiali është me? Materiali është inox. Inox, e kuptoj. E kuptoj, në gjyre në pasë kam fakt pak si bronzë. Ta jep një përshqipi kështë si... Bronzë me inox, është e përzirë. E kuptoj, nuk po marë mundimin... Mjeshtër e dinë ma mirë ato që e ka bo. Nuk po marë mundimin të avendosë, dhe se dhe kap një foto pastaj me përkrenarë. Avantajë dhe të punuarit në televizion, zënë, zëtërin janë, edhe këto. Dhe në ringë, herën tjetër që të dalësh, dhe kesh këte? Apo kjo është përtenesin të dhe? Bje kalendarin. Më bjen kalendarin si mas federatës, ato vendosin. Por ajo, qefi im është, ëndra im është që ta vendos kur të ndeshën për titull WBC kundra një anglezi, që unë kam humur par një viti. Në ndeshë e këthimit. Edhe tani unë i kam kërku në ndeshë e këthimit dhe me zi presë që të përplasën dhe jërë në ta që ta shkep në dru. Qartë. Njërë deklarate e këndshme kjo visi me gjithë të... Me gjithë e sporti nuk i di, sa të një ring nuk ka garanci, po unë ndjej e shoj që ndjej... Êshtë për titull, ajo? Bëtë fjallë për titull, sepse ka fitu titull në WBC, nga federatët më të mëdhaj e më botë, që është ndeshë Mike Tyson e shumë legenda, edhe me zi presë që të... Do jetë në... Tani, unë i kam për... Muay Thai, kickbox? Muay Thai, Muay Thai, Muay Thai, full. E kuptoj. 5 raunde për 3 minuta. Edhe andra ima është që të ndeshën këtu në Shqipëri gjirin e lagjën. Ta sjellësh këtu ndeshën? Ta sjellësh këtu ndeshën. Tani jemi në marveshe me federatën WBC, edhe tani ato do vendosin. Kundështari e ka për detyrë të mbrojë, sepse titullin duhet të mbrojë dyherë, edhe nëse ke fituar. Që ti ke qenë konkurenti kryesor për titull? Ne kemi qenë të para, që jemi për plasë, të dy, e ka fituar aji, tani mund dhe e kërkoj për ndeshë e këthimin, edhe ka drejt të mbrojë. Kur me ndonë të zhvillosh ndeshën? Ke bot fjallë në gusht. Në gusht? Ka shpet? 15 ose 20 gusht, nuk është vendos akomu. Dhe më dhënë, i bishë për 3 muajt e ardhëm, ti do kesh dy ndeshje... Unë kam gati një vit që përgatitem... Psikologikisht, fizikisht, nga gjitha drejtimet, vetëm për këtë ndeshje, sepse unë është pak ndrymtar. E kuptoj, po jam kurioz, e kuptoj si mund përgatitesh fizikisht. Gjithë dhe sporti e ka të qartë, menun e këtë shkruajtur, shumë e thjesht. Psikologikisht, si mundet një sportist dy luftimit të punoj me vetën, dhe kam përshqipin kjo është, dhe të bëjtë të pyrje jo vetëm për ty, po edhe për ata që në ndikin, se sigurisht gjithdo ditë dalësh nga shpia, të shkosh në punt, përbalësh me vështirësit që ofron Tirana, kanë nevoj për njëtën loj përgatitje duelit. Forca njëriot nuk është vetëm muskulli, vetëm muskujt. Forca njëriot është edhe mendje, dhe t'jeshi përgatitje shumë nga nga psikologjike. Nuk duhet të përdore shumë telefonin. Nuk duhet të rrish shumë njërës që ty të bëjnë që e negativ, me kuptimi që ty të bëjnë bezdi. Se ka, më të ketë dikë që ty... Me energji negativë. Me energji negativë, që ty më të kesh një njëri në tavolinë dhe ty të bënë bezdi, nuk e donë aty. Edhe se kuptonë në jetë që që kesh? Ti e kuptonë që i e nervosë, po nuk e kuptonë se ku është problemi, ku është kjo energjia që vjenë. Po është aji. Nëse ti rrinë me personat e dur, atëherë ti merë energji pozitive, si panel djelor. E kuptoj. Kjo është. Po me vetën si punon, si i thua, që i thua vetës? Unë i thëmë vetës gjohë më gjësë herët, sa më herët në orën 5,
Atëherë kur lind dielli. Unë bëj nga halli dhe me siklet çdo ditë atë orë. Është orari më i mirë sepse kozmos i dritë, ajo rrezë e dielli jep shumë energji në atë orar. Çoh mëngjes edhe ti duhet shkoj dita shumë energjike. E qartë. Po është edhe një gjithçka psikologjike se në mëngjes vetëm ti dhe edhe Zoti je, s'ka tjetër. Del bovrap vetëm, nuk ke asgjë. Edhe pak stërvitje duhet, domethënë, bashkë me atë punë fizike, po kjo është pjesa e anës mentale, psikologjike. Kjo është energjia. Dyshime ke pas në erke vetën në ring, se ti edhe ke fituar, edhe ke humur të shequr, e kemi diskutuar në intervjisën e kaluar, ka, një titull pa drejtësisht në mënyrë banale. Jenë disa momente që njëri e futët vetë, futët edhe vazhdo duke kriju filme horror me trurin. Ta, dilema sepse ke vetë. Sepse nuk e ndjenë mo vetën të fort. Ka dhe momente që ti e dobet nga nga psikologjike, varat nga ngarkesat, si herë në fund, kur unë kam humur me anglezin, ndodhi tërmeti në Shqipëri. Se të pozët përshemë, shikojnë desh në thotë, kjo e humbi dhe pse e humbi, nuk e din. Kurse unë e di, sepse më ndikoj shumë nga ana psikologjike. Edhe kërë më futën e rinë, nuk e di e se që dhe boja, nuk isha i përqendru farë. Nuk më interesot e rypi. Nuk isha moj dëshërur me rypin. Isha shumë i vra shpirtërisht edhe... Edhe kjo ka pasoj. Edhe kjo ka pasoj në tru. Pra ndaj thamë që du t'i është gjithmonë përqendrosh ke objektivi. Jo ke shumë gjera. E kuptoj, për një muaj, do më thënë, i bjene qërëshor, do të kemi një ndeshit par, kjo do të zhvillohet në Itali, besoj? Kjo do të zhvillohet në Itali, nësë unë arrit të fitoj me këte, do të përplasëm në Anglezi. Kjo rifiton të drejtën për të konkuruar për titull? Sepse e kam fituar një ndeshit dhe kam dhe një tjeder për të fituar. E qartë. Nërko, muaj taj, kickboxit ti, si do i sugjeroje të rinë të ata adoleshentët, si do mos qunat që përna ndjekin këto momente, se këj brezi rinë fatmirësisht janë gjithë mbi 1.85 të gjatë, por nuk i shoh shumë të lidhur me çështjet fizike dhe sport për moshat, për kemi pak të go. Njeri në fillim fare për të bëjë gjërat mëdha, do të vazhdoj të bëjë gjërat të vogla. Kur të zgjohet mëngjes, të rregulloj kravatin, të laj syt, edhe kur dalin nga shtëpia, të përqafoj nenën. Kjo është gjë energjike. Nëse ti bën gjërat të vogla, atëhe vazhdo më ndo për gjërat mëdha. I sugjeroj që të gjithë bëjnë të merren sa më shumë me sport, sepse sporti të shkarkon atë energjitë negative që ke. Të qosh herët në mëngjes. Po, disa prindër mund të mendojnë që sportet e luftimit i fusin në rrugë më të keqe. Jo, sporti... Apo është kundërta, si sporti është disiplinë, është kulturë. Unë, sportistët e mi që i kam unë për vete nuk është se kam qenë djalë këshu, djalë mami. Kam qenë një djalë... I ke parë të gjëra njëtë. Pak gangster, kupta si më thamë, ma dhe kuptimin gangster, se së pa e thamë gangster, po kam qenë pak i dhunë që më disa gjëra. Sporti mu më ka kulturuar. Më ka bë me kuptu, më ka shpëtuar jetën. Muaj taj mu më ka shpëtuar jetën. Të ka largu nga ca probleme ligjore? Ka largu nga shumë probleme, nga dhe shumë gjëra. Nga duhanin, nga alkoholin, nga abuzimet tjera, shumë gjëra. Nga që regullimi i jetës. Po ne në mbit të 30-at që du në të largojme nga duhanin dhe alkoholin, në shansë? Gjithmonë ka shansë. Po, është pak vonë për mua, për shumë të filloj kickboxin. Forca e burit... Mikën dhe bukuria të shi. Forca e burit nuk o mosha forca e burit. Forca e burit është zemra. Ti nëse përdojsh zemrën e shpirtit, çdo gjë arrit. Nuk është vonë, dhe edhe për... Asje nuk është vonë. Unë e kam filluar sportin 33 vjeç. 33 vjeç? Asët jem 39. Edhe prap nuk duhet të luftoj. Se njëri e do t'i përvoj limitet e vetë. Nuk mune të rjetë i ullë në divana dhe presi që do vjerë mërgullia. Dhe i 33 vjeç nuk e marë me sport? Dhe i 33 vjeç unë e marë me sport, për nuk e njifi afara muaj taj, nuk e dhije që është muaj taj, s'dhije si gjë. E marë me sport për qëvinë tëtë, nuk flasë profesionalisht? Pak palestër, kështu. Palestër, si është fizikë. Nuk je marë profesionalisht me sport? Ja, nuk je marë me 33 vjeç, unë e kam fillu për herë të parë. Qatë fiksa... Edhe ishte kushëri, ma i që më ka mësurë moj tanë që më ka shtinë gjakë. Unë e kam pasë qef që i vogël, por kërbeti nuk nëse mi ka thonë mundësit më i ri. Sigurisht. E kam pasë andër për të pasë. Sa që jam unë sot, mi që të dashë kështu përdej sa unë... Nuk je vonë asjerë. Unë, si tha, jo vetëm jam brapa, po jam dana, shkëshumë nda i sportit, jemi largua shumë e gjithatë, është një ide shumë e mirë kjo Ervis. Miqë të dashur, sigurisht që do të jemi të gjithë bashkë në support të Ervis Bicit, në dy ndeshjet që presim në tre muaj të arqen, pa tjetët do donim që titulli kampion në WBC të diskutohet në Shqipëri, në Gjeni Lartësit, në shtëpin tënde, por edhe për ndeshjën e parë do të presim një oftim nga ty që të kemi mundësit të bëjmë tifozlik. Edhe të falenderoj. Falem dhe shumë.